Shkodra, kryeqyteti i Varfërisë, ndal rritjes së çmimeve dhe diskriminimit kryeqendrës së Veriut. Ishin këto vetëm disa nga mesazhet që u përcollën në protestën e thirrur nga Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë. Bukën e morëm me listë. Ku jetojmë na? Si jetojmë? Unë nuk di çfarë shteti tash ky. Janë bë tan të marr, o me iko, o me vra me këta. Pa dyshim që kjo është një krizë e cila haset jo vetëm për netërit, mendoj që ekonomia i prek gjithë. Ndonëse pjesëmarrja e qytetarëve nuk ishte e lartë, mesazhet që ato përcjellin janë një realitet që e prekin çdo ditë, që nga rritja e çmimit të bukës, e karburantit apo edhe tek problematika të tjera që vinë zinxhir si pasojë e kësaj situate të krijuar në vendin tonë. Jo vetëm Shkodra, gjithë Shqipëria ndoshta është në gjumë. Dhe absolutisht i bëj thirrje që të zgjohen. Pa ky popull tanë, edhe pak e koha, e mirë na banaj, se kena dekna. Duke i bërë thirrje qeverisë ta shohë situatën dhe të ndryshoj kurs ndaj Shkodrës, protestuesit në të njëjtën kohë ftuan qytetarët që të mposhtin frigën dhe të mos i trëmbën të tilla protestave, që në fund kanë vetëm një mesazh për të përmirësuar jetën e tyre. 60% e qytetarëve shkodranë nuk punojmë. Mesazhi i kësaj proteste është jo rritje çmimeve, jo rritje të karburantit, sepse karburanti është frymëmarrja e ekonomisë shqiptare.